Qeni kanadez heq çorapet nga 21 këmbë për të shënuar rekordin Guinness. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Kafësia e pazakontë e një qeni kanadez i dha atij titullin e rekordeve botërore Guinness kur ai hoqi 21 çorape nga këmbët e vullnetarëve brenda 1 minuti. Qeni australian i quajtur dajqyri dhe pronarja e tij, Jennifer Fraser, u dhëtuan në Itali për të provuar rekordin në xhirimet e serialit televiziv Lo Show dei Record. Fraser i dha komanda dajqyrit teksa hoqi çorapet nga këmbët e 11 grave të ulura në një resht. Qeni arriti të heqë 20 çorape në përpjekjen e tij të parë, duke barazuar rekordin e vendosur nga 100 nga Kalifornia me emrin Lilu, por ai arriti ta thyej zyrtarisht rekordin me 21 çorape në provën e tij të dytë. Fraser dhe dajqyri tashmë mbajnë titujt të shumtë të rekordeve botërore Guinness, duke përfshirë truket më të shumta të kryera nga 100 në 1 minutë, më shumë rroba të marra nga një linjë larse nga 100 brenda 1 minuti, etj.